sot Osobe Odirda gjetjet paraprake. 30 qershori nuk ishte në interesin e qytetarëve shqiptarë. Votime pas zgjedhje, përjashtim i padrejt i opozitës nga administrimi dhe monitorimi zgjedhjeve, mos funksionim gjykatash, vendimet gabuara e të padrejta të KQZ-s, marrje e kompetencave të gjykatës kushtetuese dhe probleme të tjera serioze. Demokratët, opozitarët, shqiptarët e thjesht ja dështuan planet Edi Ramës. Votimet ishin të paligjshme dhe tani ky është një fakt i pranuar nga të gjithë. Farsa dështoi, Partia Demokratike doli më e fortë dhe më e bashkuar nga 30 qershori. Opozita doli më e fortë dhe më e bashkuar nga 30 qershori, të gjithë bashk si qytetar jemi sot më të bashkuar se kur më parë dhe më të fortë se kur më parë. Edi Rama doli më i vetmuar dhe më i dobët nga 30 qershori. 30 qershori zbuloi fytyrën e vërtet të Partisë Socialiste të shkatëruar nga Edi Rama. Ajo është tashmë një parti që e mbështesin vetëm për para. Ca për para krimi dhe droge, ca për para tendrash dhe koncesionesh, ca për parat e rogës. Edi Rama ka katandisur Partinë Socialiste në parti rogtarësh, parti mercenarësh dhe parti banditësh. Për balë saj, qëndrojmë ne, si një parti e njerëzve, një parti e mendjeve dhe e zemrave. Ne na bëm bashk aspirata për ndryshim, aspirata për Europën. Ata i bëm bashk paraja, i bëm bashk karikja. Të dashur bashk qytetarë, qëndrimi juaj me 30 qershor ishte një mesazh i qartë për ndryshim. Me qëndrimin tuaj, ju e bët të pashmangshëm ndryshimin. Kjo është tashmë sfida jonë. Ne, Partia Demokratike, e gjithë opozita e bashkuar, së bashku me ju, duhet projektojmë dhe sjellim ndryshimin që ju doni. Sepse ju keni vendosur të thoni ndal shkeljes dhe dhunimit të të drejtave tuaja, ndal krimit në politikë, ndal korrupsionit, ndal vjedhjes, ndal prapambetjes.